O Zotim, mos lejo që vari im të shëndrot në idhull, në put. Sa shumica pejgamberve të Allahut nuk ju dihet vari ku e kanë. Vari pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam është në Medinën e tij, është pranë xhamisë së pejgamberit, sa madje brenda xhamisë së pejgamberit, po është ndarë në kuptimin fizik. Ky hadith i pejgamberit alaihi wasallam, sikur thon ulemaja, na jep me i kuptu dy mësime të mëdha. E para, se pejgamberi alaihi wasallam na ka paralajmëru, ka tërhek vërejtjen që nuk duhet të konsiderohet asë një varë. A ka varë më vlerë se varë i pejgamberit a.s. në ruzullin të kësor? Nuk ka. Në kuptimin e ati njeriu që është në dvarë, njeriu me i dashur i Allahut, njeriu me i dëvëtshmi. Nëse pejgamberi a.s. është frigu që vari i ti mos të shëndrot në idhull, atëherë vari i kujdo qoftë tjetër nuk ka asnjë vlerë. Dhe nuk lejohet në asnjë formë shku më ulë, më për ulë, më fërku, më puth, çka po diunë, çfarë forma të ndryshme që njerëzit mund t'i bëjnë. Kur pejgamberi alayhis salam është lut, ka thonë, o Zot im, mos lejo që vari im të shëndrot në idhull. Pejgamberi ka dashur me paralajmëru mësimin e parë që kjo nuk guxon me i ndodh, nga se rruga kur njerëzit shkojnë tek varrezat, u lutën, për ulën, lojnë nezra, e lidhin shpresën e tyre, fatin e tyre, të familjarëve tyre me një varr, kjo është rrugë rrezikshme e cila çon në sendin më të rrezikshëm në këtë botë për muslimanin, e që është idhujtaria, wal iyadhu billah, me i bosh Allahut shirku. Dhe gjoni vlazër, që ka thotë Allahu dhul gjelal në jetin 22 Mërjem, وذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. الله يثبت بيغامبري تون عليه الصلاة والسلام. أو محمد كيتويتين الليبرين تن تبكور رفيم e Ibrahimit të bekuar, i cili ishte një pejgamber i sinqerti Allahot. Kur Ibrahimi i tha babaj të ti, o babaj im, si po i lutësh, si po e adhuran dikënd i cili as nuk dëgjon, e as nuk sheh, e as që mund të bëjnë dhe një dubi. Qëfar argumenti logik Ibrahimi a.s. i drejtuat babaj të ti, se Ibrahimi a.s. është një prej pejgamberve të parë mas Nuhit a.s., i cili beten e ti kryesore e ka pas me idhujtarit dhe idhujtarët, e idhujt të ndryshën qëfarë kanë qenë. Kanë gdhend gurë e i kanë konsideru Zotë në të rejshëm. Dhe devijimi i njerëzve në histori në raport me vareza nuk ka ardhë aty për aty me njerën mi u lutë vorit, po me kalimin e kohës, e me kalimin e kohës, e me ndrimin e gjeneratave dhe brezave janë deviju gjërat, edhe del ai i treti, i katërti prej gjeneratës sot, unë e di që më ka thonë baba jem, i kish paston gjyshja e ti, që ky varë njerëzve ju ka ndihmu, që ky varë njerëzve ju ka pranu duhan, që ky varë avori më i bukuri dhe më i miri dhe më i ndershmi dhe më i bekumi në ruzullin të kësor i Resulit tonë a.s. Ai e ka pas shqetësim dhe i ka thonë Allahut, e ka lutë Allahun, o Allahu im, o Zoti, mos lejo që vari im të shëndrohet në idhull.